Në Karaqev të Kamenicës, policia Kosovës ka zhvilluar një aksion për rënimin objekteve të kazinove ilegale. Gjatë operacionit policor janë rënuar disa objekte, ndërsa janë arrestuar disa persona. Kryetari Kamenicës Kadri Rahimaj ka thënë se operacioni ka qenë i koordinuar mes organeve të sigurisë dhe se komuna ka qenë e njoftuar paraprakisht. Ministri Brendshëm e konsideron të suksesshëm këtë operacion. Një vit më parë rënuan të gjitha objektet në të cilat po zhvilluheshin veprimtari të paligjshme përfshir bigjozin dhe veprimtari të tjera. Ndon se pas një viti, ndërtimet ku lueshin lojrat e fatit u bën legale përsëri në Karaqev të Kamenicës. Por edhe kësaj radhe, Prokuroria Themelore e Gjilanit së bashku me Policinë e Kosovës këtë mërkur në orët e para të mëngjesit zhvillua një aksion ku po dyshoi se po zhvilluheshin veprimtari ilegale. Gjatë aksionit janë konfiskuar 10 aparate të lojrave të fatit, se dhe janë arrestuar 2 persona, ku më pas janë rënuar edhe 3 objekte të cilat kanë qenë paleje ku po zhvillueshin këto veprimtari. Zëdhënësi policisë për rajonin e Gjilanit, Ismet Ashani, ka dhënë detaje rreth aksionit të sotëm. Ka rezultuar me 2 persona të arrestuar, të cilve njëkohësisht me vendim të prokurorit të shtetit janë kontrolluar shtëpitë dhe objektet në të cilat është dyshuar se janë duke u zhvilluar veprimtari kriminale bigjoz i paligjshëm. Me këtë rast, gjatë kontrollit në këto objekte janë gjetur diku më 6 aparate të ndryshme, të cilët besohet se kanë shërbyer për lojrat të fatit. Hashani ka shtuar se janë në kërkim edhe të disa personave të tjerë të përfshirë në këtë rast. Kryetari Kamenicës Kadri Rahimaj ka thënë se janë duke luftuar dukurit ilegale para se ato të ndodhin në atë pjesë. Jemi të interesuar që ne ta luftojmë këtë dukuri qysh në fazat fillestare dhe mos të lejojmë që këto kazina të ndërtohen në nivelin që janë ndërtuar edhe tash. Për këtë aksion ka reaguar dhe ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla, i cili në rrjetin social Facebook e ka cilësuar si aksion të suksesshëm. Sipas policisë, kjo është hera e dytë që rënohen këto objekte, ndërsa tashmë janë ngritur 70 kallëzime penale për vitin e kaluar ku janë arrestuar edhe zyrtarë policorë, të cilët kishin qenë të përfshirë në rastin Karaqeva.